Presidenti Shqipërisë Ilir Meta deklaroi se parlamenti nuk duhet të miratonte kurse si ligjin e ri për metrologjinë që dëmton sipas tij rënd qytetarët dhe konsumatorët. Ai kërkoi dje prokurorisë speciale për antikorrupsionin SPAK të hetojë mbi këtë koncesion ku përfshihen mjetet mace të hidrokarbureve dhe gazit të lëngshëm të cilat qeveria mund t'ia jap në mënyrë ekskluzive një personi juridik privat. Tani kalohet në 4P, partneritet publik privat preferencial, pra i para caktuar, i përzgjedhur. Dhe kjo formë bashkëpunimi nuk ka pse të kryhet më me tendera koncesione fiktive, siç është bërë deri tani, por bëhet drejt për drejt, në kundërshtim me kushtetutën përmes një ligji, njësoj siç u bë dhe çështja e shkatërimit kriminal të teatrit kombëtar. Zoti Meta tha se ligji dhunon konkurrencën e lirë, cënon rënd interesin dhe financat publike se dhe të drejtat e konsumatorëve, ligjëron ekskluzivitetin e shërbimeve publike nga subjektet të paracaktuara private, duke krijuar vetë parlamenti kështu monopole në dëm të tregut të lirë dhe konkurues. Jam i shokuar se si kuvendi i Shqipërisë, në këto kohë, kur situata e pandemisë COVID-19 vjen duke rënduar e duke shpërthyer, gjen kohën të mendoj për të privatizuar shërbimet që takojnë gjithë konsumatorve në duar të oligarkëve të përzgjedhur. Jam mbi gjitha i shokuar se këtu tashmë po përballem me një situatë ku fenomeni i korrupsionit nuk kryhet më në mënyrën e rëndomt të marrjes së parave në dorë për të shtrëmbëruar vendimarrjen e një autoriteti publik, por votohet hapur ditën për diell një ligj antikushtetues që fenomeni korruptiv kërkon ta kthejë në një rregull. Ligji i ri u miratua nga parlamenti së fundi me shumicë të thjeshtë. Autoritetet pohuan se rishikimi i ligjit të mëparshëm u bë domosdoshëm sepse gjatë zbatimit dolën mangësi në disa procedura teknike. Ligji ekzistues për metrologjinë u miratua në vitin 2008 dhe qeveria thotë se në këto 12 vite direktivat e Bashkimit Evropian në këtë fushë janë shfuqizuar dhe rishikuar her pas here. Ligji i ri është i harmonizuar me termat dhe kërkesat evropiane të kësaj fushe dhe me ligjet mbi produktet industriale jo ushqimore, thotë qeveria. Po ashtu riorganizimi i inspektoriatit për metrologjinë dhe për mbikëqyrjen e tregut kërkoi ristrukturimin e akteve ligjore të kësaj fushe. Parlamenti miratoi ligjin e sjellë nga qeveria si thuhet në relacionet e komisioneve përkatëse parlamentare, sepse ligji përafron direktivat e Bashkimit Evropian për metrologjinë, vlerësime krejtkundërta me ato të presidentit. Ka disa kohë që presidenti Meta po kthen pas për rishqyrtim ligjet e reja që miratojnë qeveria dhe parlamenti me shumicë socialiste. Presidenti thotë se gjen shpesh në to shkelje kushtetuese, ndërsa socialistët vlerësojnë se kjo është pjesë e një angazhimi politik të tij dhe i rimiratojnë menjëherë ligjet e kthyera. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.